një ndërtesë me 300 dhoma dhe rreth 90.000 metra katrore kompletuar me një pishinë, park dhe plazh me dalje private në det, është vila 60 milion eurosh e superluksoze që presidenti turk Recep Tayyip Erdogan kishte ndërtuar për pushimet verore në Marmaris, një nga vendpushimet më ekskluzive në bregdetin jugor të Egjeut të Turqisë. Një pallat i cili po ngjall kritika të forta në opinionin publik. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Pamjet e pallatit të Verës, siç u riemrua duke evokuar të ashtu quajturin pallati i bardh që kreu i shtetit kishte ndërtuar në kryeqytetin Ankara, u shpërnda nga gazeta laike e opozitës Sozgju. Në pamjet e marra nga ajri të vendbanimit të përfunduara në vitin 2019, shihet edhe një pistë helikopterësh. Vala e indignatës ishte shumë e fort për arsyet e ndryshme, sa pari për Kosovën e tepërt në një periudhë të vështirësisë ekonomike dhe zhvlerësimin e lirës turke për shkak të pandemisë, por edhe për shpyllëzimet masive të zonës së nevojshme për zgjerimin e ndërtesës në vendin ku tashmë ishte vendosur rezidenca verore e ish presidenti Turgut Özal.